kohës mbretit Zog. Po. Në atë periudhë janë bërë disa rebelime, por në pjesën tjetër, do me thënë të kohës, shqiptarët kanë qenë të qetë ndaj regjimeve. Për shembull, kam lexuar para disa ditësh një libër me shkrimet e Vangel Koçës. Ma fshirë mesazh jetë Nisa. Ose di. Pse fshirë? Vangel Koça, Vangel Koça, në kohën që Vangel Koça bënde botonde në shtypin periodik të kohës, në Tetomor i vogël, dhe kur ne të gjithë kishim imazhin që në Shqipëri bëj luftë e madhe në male, Vangel Koça dhe intelektualë të tjerë shqiptar diskutonin mbi poezinë, mbi novelën dhe kush që është shkrimtari më i mirë shqiptar. Po dhe shije ka manekinat keq po më tregon? Jo, doja të thoja që ne mendojmë se është bërë një luftë e madhe, por shqiptarët kanë qenë natyrë qet. Po jam totalisht dakord me ty. Jam totalisht. Jam totalisht dakord. Në regjimet kemi qenë të urtë. Po me Gashin dhe Bekon zonja zotrin le të marrin vesh. Çka ndodhur sot? Nuk e di pse ka ikur nga Ledion, nuk e di sepse ka ikur nga titulli, nuk di çka ka ndodhur, por ti më ke lajmi i fundit, dy pika, Shqipëri hap kapitullin e parë me BN. Të ka ikur pjesa e lajmit fundit. Kështu që mundot ta korrigjosh tani urgjent Ledio, shumë e rëndësishme lajmi i fundit, se mos për YouTube. Me qëra fjala, para se të ja fjalën, në këtë dialog që do bëni, le të shohim Ledio Kagati disa nga imazhet e lajmit të sotim të fundit zonja zotrin, që ka të bëjë me Luksemburgun aty ku ishte kryeministri i Shqipërisë Sultani ynë Ramsi, së bashku me një ekip qeveritan ujë se u shkaqën, ku normalisht është hapur zyrtarisht kapitulli i parë i negociatave nga 33 kapituj që britet të hapen në qoftë se do hapen deri në 2030. Ledio, të lutem. Plan is to run, but I don't know. It's still some time to go there. So I believe I have to run because there is a work to finish, and in these three mandates we have done amazing things. Albania was not in the map. Albania was just the bad news when it was news, and now we overcome the ceiling of 10 million tourists in a country that where tourism was a good idea and a dream, but was not a reality. And there is this phase of fighting corruption that has to become irreversible. So, with the potential aim of seeing ourselves raising the flag in Brussels within this decade, so it's worth running for another term, then the people will decide. Po pra, ky ishte një moment nga një intervistë që Ramsi më duket se ka dhënë Luksemburg, nuk ishte për kë media. Ndërkohë kemi edhe diçka tjetër material para se të fillojmë bisedën. I jepi Ledio. Konfrontim. Është fakt. Unë e dua Aleksandrin e Madh, gjithë e duam Aleksandrin e Madh, por nuk dua t'ja di. Nuk dua të di se ku ka lindur. Dhe nuk po pretendoj që të marë pjesën time si shqiptar nga gjenet e tise, pse kemi dhe shumë shqiptar që mund të pretendojnë që Napoloni është shqiptar. Mos do një gjë që të ngrëm një problem dypalësh me Francën për të, sepse do të kemi pasaj një mos marveshe dypalëshe për Korsikën, dhe kjo nuk do të përfundoj kur. Einstein ishte shqiptar, e dini? Qëfar të bëjmë? Come on, we need to be serious. Ju lutem, duhet të tregojmë serios. Asa bura. Dijon, pa e që mua më bëri përshtype, e them drejtë, di kush është, më shumë të sakto fjallë dhe Ramsit që i bëna i mban atje, dhe nuk e di sa impresionoj njerëzit. Një foto, shikojeni. Oh. Pim, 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 pim. Është e muzika e filmit 007. Për çfarë mund ta përdorja? Pim, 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 pim. Tani këtu do ju pyes, juve gash po vlojnë nga ty shkurtimisht fare. Si ka mundësi që të gjitha thonjtë e tjerë i ka të prera, dhe mban vetëm gishtin e parë, ose si bie gishti, si që vetë kjo? Gishti tregus. Mban vetëm thonjtë e gishti tregus. A jeshtë gishti pushkës? I pushkës. Dakord, po qënë si ka? Gishti tregus, nuk ka lidi me pushkën thonjtë, në fakt. Pse e mban vetëm gishtin e parë, pa gishtin tregus me thonjtë e ka të pa prerë, ndërkoj gjitha tjerë i ka prerë. Zakonisht njerëzit mbajnë të fundit, të voglin.
Ke ndonjë ide? Po un kam shkopres spekulim nga ana jone, nëse kemi asnjë lloj. Spekulim është, po un kam një ide, meqense kryeministri i vendit ton kalon shumë kohë në atë procedurën e pikturës, ka një studio të vetëm me pikturë, ku lyhet e bëhet. Me skulptura. Ai bën dhe skulptura atje, ha? Skulptura rrezik e hedh atë solucionin tek ai tek thojë edhe. E hedh aty dhe është më tregus, ose ndoshta e ka më si thosh për ta kalibruar gjithën. Për ta kruajtur ndoshta. Për ta kruajtur ndoshta. Pra kur bën skulptur normalisht, kur është e butë ajo akoma e njom, ai thonë ndoshta shërben për të hequr. Pastaj është edhe to polivalent, mund ta quash. A kupton se mund të bësh skulpturë, mund të bësh pikturë, mund të kruash hundën, mund të kruash ballin se Erbasele, Ramse e kacë Erbasele që kruan kokën. Drekza në kokë dhe e kruan atë, e ke parasysh? Ka ekzema. Ke ekzemë, kur kanë qenë ata, i e ha koka dhe e kruan me ekzemën, domethënë. Pra, rekapitulojmë. Rekapitulojmë, domethënë, le të bëjmë një përmbledhje. Një, mund të shërbej ky gisht, ky thua? Për pikturën. Për skulpturën. Për skulpturën, po. Për pikturën nuk e di, sepse nuk e di a krua dhe piktura me thua? Edhe te piktura, se ai nuk e ka pikturën me penel vetëm. Me penel e ka. Ai e ka pikturën edhe me duar, me gjona. Edhe me duar, po, por donin piktorë të vërtetë, donin duar. Por ajo mund të jetë, si thua, ai thoi, mund të marrë ngjyrën, më thënë, mund të marrë një ngjyrë ta përzejmë një ngjyrë tjetër në tela, jo. Bravo. Pra, struktura një. Mund ta ketë lënë për të spekuluar ne tani, do të marrë ca kohë televizive, diskutojmë mbi thojë, diskutojmë mbi pantallon. Do vetëm çfarë ti ka mbi thojën e Kakuaj, dhe po shijoj sekond tani. Kjo foto është bërë nga personi që ka marrë intervistën, i ka bërë foto nga lart, ë? Dakor. Ai nuk e di që është duke u fotografuar këtu, ose pra kjo është e atyre, nuk është tona. Ne e gjetëm, pra është e njeriu që ka bërë intervistën e gazetarit. Atë kur thot Nano që e prura me thonë të pa prerë nga Franca, do të thotë që në Francë unë di se kam qenë aty dhe kam takuar bashkohës së Ramës, domethënë që pikturonin aty tek urrat, e ke parasysh ti afër Notre Dame. Afër Notre Dame, po. Ashtu dhe ndoshta mos ish dashur që atëherë të mbante thonë domethënë për të bërë këto gjëra. Ka pas Ramsi këto, ka pas. Sa mendoj se tani po futemi në spekulim. Po në spekulimim totalisht ne këtu. Po tani po futem akoma dhe më thellë. Ndoshta është e vetmja provë që e ja vërteton atë që vazhdon të jetë akoma njerëzor. Se në mënyrën e delirimit vetën, ai do të shikojë diçka, një defekt e vetja, të bëjë diçka ndryshe që shikojë se unë jam njeri, njerëzit po më shohin. Mund të jetë. Unë mendoj domethënë se psikoza e tij është në delir. E megjithatë, asnjë nga ne të tre këtu nuk e din nga ju zonja zotrinj, miq dhe armiq që po na ndiqni, nuk e din se cila është arsyeja vërtet sepse ky njeri që qelloi prej 12 vjetës tashmë, 11 u bën, po 11, po që prit dhe i mandat tjetër, dhe në 2029, 4 mandate, pra, 5. I bje 16 vjetë. Do bëjt dhe 5-in, sa. Po, do bëjt dhe 5-in, nuk e di si kryeministër apo si prezident, po të shofim. Nuk e dim, në qovë se keni mundësi të nën dimoni, të nëhap një sytë, thjesht për kënajsin e spekulimit, është kënajsi spekulosh, e nësishme në është kër spekulojme e gjera që nuk bëjnë dëmë. E po, ajo kërkesi duke paramenduar edhe humorin e erët publiku qiptar, do i herë, ne të dy e dim se çfarë mesazhe do të vinë në telefon. Jo, po, nuk ka rëndësi. Unë lexoj vetëm mesazhet. Problemi është i dëmshëm. Unë lexoj, jo, po çfarë ka vinë telefonin tim këto. Te 068 20 02 868, te ky numër celulari shkruaj në WhatsApp, pra 068 20 02 868. Sipas mendimit tënd, për çfarë Ramsi e mban thojën e gishtit tregues të gjatë dhe të tjerat jo? Është shumë interesante dhe shumë e rëndësishme për ne ta dimë gjë. Unë vdes për të gjëra si këto. Do të thonë që për të kruajtur ekzemin, në rastin më të keq do të thonë për të kruar në gjë tjetër. Po gjën tjetër çfarë do kruash? Përveç ekzemit. Po lart. Përveç skulpturave. Pra, okay, kur do kruan lëkura si hapësh kanoçet. Me do hapësh kanoçet. Për hap kanoçet, bravo Ledio. Fyet me kanoçet na fyet. Fyet ka fortë. E ka të fortë thuha i vëlla. Ka të fortë. Shumë interesante. Është shumë interesante. Ne të gjithë kruajmë, valla. Po për shkakun se mbajmë thonjë të gjata. Ideja është që njerëzit kanë idenë që çaj janë kryeministra, presidente kështu, as kryeni jashtëti, as kruajnë, as bëjnë, as kanë veste. Ai është ai miti, po është miti. Kanë veste. Ju vet për shkakun Beko Gash, ju si keni thonjë, që është normal apo jo? Shiko, unë me thënë të vërtetën dje preva më kisha harruar të pisja këtë, kam prerë, por nuk e kisha lënë për ndonjë qëllim, domethënë. E kisha harruar kur kisha prerë nën, kisha harruar, kisha harruar një dhe ti. Kisha harruar këtë. Po pse? Edhe kur pash ishte bër goxha i madh, dje kam prerë këtë. Sepse ai shumë i vështirë për të prerë këtë. Jo, jo, po nxitoja, nuk e kisha fare problem. Por ndonjëherë për forcë zakoni harroj këtë të voglin për forcë zakonin. Po i vogli mirë, ose i vogli është ka qenë mod. Ajo kone. Ka qenë mod i vogli. E po ta kishte për shumë të vogli Rama me thojën e vogël, nuk do e bënin me fare të bisedë. Po ka këtë drejtin, ka tregusin. Ka këtë, kërc, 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 ka këtë këtu.
068-20-02-868, aman se po vdesin kuriziteti, pse kë njeri, dhe normalisht e, po ti ishte ram se njeri hapur tani, dhe dikush të shikon të emisionit, e ish Luxemburg, se ka mëndje të shodhe nga të gjëra. Jo, më jo telefonon dhe më, i thoshe, qojnë i qanit të përgjie, japë se me mbaj, thojnë e gjatë, dhe ishte transparent se papar, se nuk është në gjë e keqe kjo, mos, është në gjë, është gjë normale fare, kupton? Ja të shodhe mirë. A, po, më vjen mesazh tjetër. Çanit lutem, kur do flasësh për integrimin evropian? Po pse, kjo që po flasin e për thonjën e Ramsit, nuk duke se ka lidhje direkte me integrimin evropian? A i thua do na çojnë në Europë? Ose në BRICS, ose në BRICS, vale se ku. A i thua, mund të bëj dhe monarë, do me thëmë. Êshtë tashmë, de facto. Nëse, hymë direkt në temë. President, a jetë Republikë Presidenciale, që jetë të barës monarë, përstaj. Unë kam thënë, ajo është teza ime, po. Lajmi fundit, bravo, le dhe bëri, po. Lajmi mirë, lajmi keq, apo së të plasfare, Bego? Jo, është lajmi mirë. Është lajmi mirë. Që hapi kapitullin. Pa tjetër, po shumë vonë. Pse 1-2-3, se do të kalojt e gashit, a bëjmë këshu biset këshu? Lajmi mirë se Shqipëria përfundimisht futet në Evropë, herët po i bëri punën mirë, vonë po si bëri mirë, mund në ngele dhe mos futet fare, po si bëri të këthejmë brapë, shantat të këthejmë procesin brapë. Dhe thua është lajmi mirë në gjitha rase? Është lajmi mirë, Shqipëria ka vokacion përëndimin. Është lajmi mirë, është ëndër e vjetë generatave. Këti që ka vokacion përëndimin, nga e nëzirës konkluzion? Shqiptarët kur ikin, nuk ikin lindje, Çani, edhe për një arsye banale, ikin përëndim. Nuk e njohë. Jo, po ikin përëndim se ka më shumë lek, po nuk është se nuk e duan lindje. Nga të dime që ka më shumë lek. Lek mu pasaj varet se me qa do me? Kem ka më shumë lek, do me thonë, nuk ikin sepse kanë aspirata kulturore përëndimore. Edhe kur ndjenë më mirë përëndim, Çani. Po pse? E bile, po t'i pjusë shqiptarë ndjenë më mirë në Evropë se sa në Amerikë, ose në Kanada. Janë më të duket më familjarë, më të drogë. Edhe Amerika përëndim është, ha? Dakor, përëndim është, po në Evropë djenë më në shpi. Pra të duha nuk ikin në Turqi, nuk ikin në... Turqi ikin shumë pak, e di kush ikin në Turqi, ata i që i të reqë kulturalisht Turqi, a unë për shumë nuk e jetoj do të në Turqi. Marvesh, kash? Lajmi, lajmi keqë apo së plasfare? Për Beko është e lajmi mirë, gash? Shikua, Beko vjen edhe nga profili politikë. A dhe më do shta një procesin. Kam bindje, nuk është kuna... Ok, në qofë se qëtë për bindje është gjithë tjetër. Unë jam euroskeptik. Në kushtet më normale, nuk do më plasë të fara. Pse? Për një arsyet vetme, është ajo që ta zoti Bego, koha, është te për vonë. Tani, po ta paramendojmë që po ngrem një strukturë, kemi 34 vjetë do vemi në Europë. Është hapër një nga 33. A kupton qëfar bëhet lajmë? Kemi 33 kapituj, kapitulli parë është më i vështiri reforma administrative, suksesi kësaj, suksesi i juridikcionit, do më thënë ne jemi grop në të gjitha, më thënë në gjdo institucion, kemi patronizhim të drejtat, thyra, demokraci, totalisht hibride, demokraci është vetëm teorike, se nuk është demokraci në thelë, përsta bilokraci, që që mua më duke shumë e dëmshme në afat gjatë për shtetin tim, cili që të përgatitet për 50 vjetë për një struktur politike, ose mega struktur, si që është bështimi Europian, për një klub, kur ndoshe nuk ka për të futur kur, dhe unë kam bindjen time që sa i fort do jetë bashkimi Europian të egzistoj, të rezistoj kohës. Me gjitha të? Një kostisht me përpjeket e Shqipëris, do të bëjt e bashkimi Europian përpjeket për qëndruar si struktur. Dhe ja është duk një moment. Dhe a që ti pra do pranoj Shqipërin duke ditu se këtu shumë gjire janë fake, janë letër. Shikoj, bashkimi Europian, zoti Bego e di shumë mirë, me 87-ën me Greqin, janë manipuluar të dhënat fiskale që Greqia të kalonte. Nuk është dhe aqë i vërtet kjo, është shumë mitë. Ndodhin 2011-ën kriza e madhe në Greqi ekonomike, financiare. Pra, nuk u pasurua, nuk u varfurua populli, po u varfurua shteti. Është fakt për Greqin, nuk është ka një parlezi. Kishin raportuar bilancet falsifikuar. Është fakt. Po, është 2000, po nuk është 2000. Jo, është vonë. Jo, është vonë. Shumë herët. Nese. 2011-ën është kriza. Pra, logjika ime shkon të kjo, që nuk ka që tjetë një lajmë shumë i mirë, kur ne nuk e dim qa janë këto, më thënë, në qa strukturë po shkojmë, si po ndryshon kjo struktura. Po, pa tjetër. Më thënë, duhet me e pase, që nga kryimi bashkimet Europian, se unë vijë nga shkencët politike, ka dy qasje, për konfederalizmin edhe për federalizmin e bashkimet Europian. Ka fituar qasja konfederaliste, sepse sovraniteti shtetit duhet ishte më primar që sa, më thënë, sovraniteti përgjishëm Europian. Dhe kjo është shumë faktike. Por, kjo nuk do të thotë që federalizmi ka vdekur si rrymë. Pra, sot e kësaj ditë, në 10 vitet apo 20 vitet të arshme, bashkimi Europian do duhet i përballet edhe njëherë
këtyre përplasjes këtyre dy rrymave. Po, megjithatë, si do ndikoj kjo përplasje në nxjerrim? Pritani, megjithatë, megjithatë, më falni sekond, ta bëjmë interaktive. Ledjo Gagati ndërkohë një grafik. Thjesht edhe për të informuar njerëzit, se nuk është se i shkojnë çdo ditë këto grafika, shikoni, ka një grafik shumë interesante. Nxjerrë Ledjo për të parë nga vendet që aspirojnë të hyjnë në BE. Shikoni pak, e kuqja, shikoni pak, e kuqja është fazat e hershme. Pra kush është me të kuqe? Tani Flamuti ju besoi njëfni Beko apo Gash. Ajo e grija është kapitull të hapur. Jeshili e hapur është niveli i mirë i përgatitjes dhe jeshili e mbyllur është kapitull të mbyllur. Po ta vini re, Turqia është kryq sigurisht, bashkë me Kosovën në fund. Kosova dhe Turqia janë kryq. Turqia për arsye tjetër, Kosova për arsye tjera. Kapitull të mbyllur kanë vetëm deri në tash ka Serbia dhe Malizi. Bravo. Serbia dhe Malizi kanë kapitull të mbyllur. Kanë kapitull të mbyllur, po tash shikosh ti jeshili shumë më shumë se sa Serbia. Malizi është shumë përpara, patjetër. Pra Malizi ka atë jeshile më të madhe, jo, e ka atë grin më të madhe, më duket apo jo. Malizi është më përpara, po grin ka më të madhe, po. Serbia është e dyta? Po. Ai ne jemi pas Serbisë, domethënë e katërta Serbia apo jo. Numri 4 si flamur. Numri 4. Është Maqedonia para nesh? Është Maqedonia e Veriut? Po, Maqedonia. Jo, një sekond, nuk është para nesh Maqedonia e Veriut. Maqedonia me niveli mirë i përgatitjes, shikoj grafikun, jeshil është. Është më i avancuar, po, është më përpara se. Kush Maqedonia e Veriut? Maqedonia është pas flamurit Turqisë i dytë. Është e dytë. Po, ke drejt. Maqedonia e Veriut, po. Por Maqedonisë nuk ju çelën. Për çështjet e Bullgarisë nuk ka rëndësi. Dhe kjo tjetra në fund fare, këto jeshilet e fundit fare, çfarë janë këto flamujtë në fund? Sepse unë këto flamujtë i ngatroj vëlla. Jo, Gjergji, Moldavi, Ukraina. Gjergji, Moldavi dhe Ukraina. Ukraina, Bosnia. Pra, Troshuma Beti rekordin e ka Marizi deri tani. Po. Pastaj vjen Serbia, pastaj vjen Maqedonia, pastaj vjen Shqipëria. Dhe mbrapa Shqipërisë është vetëm Bosnia. Është Ukraina. Është Ukraina. Ukraina, ajo Bosnia dhe kjo. Ukraina me shumë mundësi vetëm për shkakun që po bën rezistent ndaj Rusisë. Kjo është situuar situata, fotografia e sot ne ku jemi ne në analizë, po ne nuk jemi në emisionin ADA për të bërë një analizë të mirëfillt të grafikut, se vetëm me grafikun nxjerrësh një emision. Jo, nuk ka nevojë nëse ti e thua për 2 minuta, po mund ta bësh një gjë të shkurt. Ideja është këtu. Po ti shikosh këto shtete, po ti njohësh edhe historikun, nga zhvillimi ekonomik, edhe sistemi i legjislacionit, pa çka se Erdogani është autoritar etj., shteti turk funksionon me burokraci pothuajse perfekte sepse e ka trashëguar nga Perandoria Osmane. Qartë. Është e mbyllur politikisht që në 2004 në antarësimin me Turqinë. Maqedonia. Jo, me Turqinë nga ngatronti, Turqinë është 1199. Po jo, 99 mori statusin. 99 merr statusin e vendit kandidat. 2004 ka aplikuar. Jo, i hap dhe ja, çelën e kapitujt, ja çelën e kapitujt dhe pastaj e bllokuan, e kanë pezulluar. Maqedonia, po do shikosh, po neve që e njohim politikën e brendshme të Maqedonisë me Gruet e tjerë Maqedonisë. Ose Shkupi, si duash ti thuaj, po. Maqedonia e Veriut, se nuk jam mësuar akoma me këtë Veriut. Edhe Ramsi bëri brik kujdes, o tha Maqedonia e Veriut, sa mos sa mërzit. Edhe Ramsi është politika, mua, sëse po mpret Biden. Me i qarë, qarë. Malizi ka 32 vjetë Gjukanovicin, atë që akuzojmë neve, si shtres politike, si fikse kam, si shtres politike. Qarë, qarë. Pra elita politike, 34 vjeqare, pa ndryshushme, më thëmë, po ti shikosh ta përmbledh, se pra ne nuk duhet të fillojmë shumë, e gjithë antarësimi është politik. Nuk ka asë dhe një loj shteti nga jo, të që shikon. Ka, se është ekonomik. Malizi dhe Maqedonia e Veriut kanë ekonomi më të qëndrushme se ne. Po tishe për ekonomi, ka Serbia dhe Malizi vetëm Serbia. Serbia është politike. Serbia për asë e politike. Serbia duhet tishe më lartë për shkak. Pa tjetër. Po tjetë për hapen e kapitullit parë. Duhet tishe më lartë. Serbia është e para, duhet tishe më topi. E vërtet. Po tjetë për ekonomi, për, më thënë, neve e kuptojmë sistemin e drejtësisë, duke marë Edi Ramën, Sali Berishën, Gjukanovicin, Vučićin, apo Erdoganin. Por shteti është më i madh se sa këta. Pra, si funksionojnë gjukatat në Turqi, si funksionojnë gjukatat në Serbi? Nuk funksionojnë si në Shqipëri. Që merret një çështje dhe nuk dihet se kur do dalë nga stiva. Ti merr gjykatat, po nuk e vetëm gjykatat, janë dhe pronat, janë shumë. Një nga shpyllat e gjyqësorë në nivelin e demokracisë, pastaj dihet se kush është Serbia. Aty opozita për shembull është absolutisht formale. Opozitat në Serbi është të drejtat e minoriteteve, në Serbi nuk krahasohen me respektimin e drejtave të minoriteteve që bëjmë ne këtu. I kemi më lart në standard.
Ani çështja është po sepse jemi shtet më, i dobët sa ata. Edhe nuk përballemi dot me nuk është puna se shqiptarët në raport me minoritarët dhe kur s'kan pasur shtet, kanë qenë shumë generoz, domethënë shumë bujar në kuptimin e shumë të respektuosh. Është në kodin ton genetik, domethënë të qasjes ndaj të doptit dhe ndaj të huaj. Edhe mirë, natyrisht kjo është antropologji, po. Tani shikuar jam, pse beja, se ishte pyetja, pse ishte e mirë, që thashun, që po, lajmi mirë. Po, sepse gashi tha unë jam euroskeptik, po. Për herë të parë, duam zua, me gjithë këto diskutime që, dakord, në një këndvështrim, ndoshta janë dhe të vërteta, dhe beja i di që i ka këto probleme, por, që nga lufta e dytë botërore, pra, nga mesi i shekullit kaluar, dhe deri sot, që po vim në mesin e shekullit tjetër, beja ka bërë atë që se ka pas bërë kur në historinë e shoqërive, le të themi, njerëzore, që ka shmangur luftrat. Gjitha luftrat më parë prodhoheshin be, do vetëm në vendet që sot janë anëtare të Bashkimit Evropian. Nga kjo periudhë këtej, luftrat kanë marrë fund. Është bërë fuqia ekonomike më e madhe në botë, do vetëm pas Shtetet Bashkuara të Amerikës ose në rivalitet me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Është për ne, për demokracitë perëndimore, për vendet e zhvilluara, për atë që kanë në njëjtën qasje kulturore, Bashkimi Evropian, do vetëm është oazi i demokracisë në një farë mënyrë, drejtëve të njerëzit, i lirive etj. Pra në Bashkimin Evropian për herë të parë ka arritur që të bëj bashkë të majtën e djathtën tek e fundit. Funksionon, do të thënë si strukturë, dash në ekonomi, dash në politikë, dash në demokraci, dash në ofertat sociale, duke mbështetur mbi shtyllat të parimeve ideologjike të majta e djathta. Pra, kushdo të gjejë diçka te Bashkimi Evropian e gjen veten. Kulturalisht pastaj, Bashkimi Evropian ka bërë një zhvillim të jashtëzakonshëm në jo vetëm tek kultura, por edhe tek shkenca, tek teknologjia e tjera, duke funksionuar si bashkim, si një etnitet. A ka defekte? Pa tjetër. Po ama tregu i Bashkimit Evropian vlerësohet nga 1910 me 9. Te politika, te demokracia, nga 1910 me 8 me 9, dhe vim tek, le të themi, te qeverisja, mund të jetë dhe 4. Sepse në qeverisje ti e ke parasysh, për shembull, po të marrim politikat e jashtme, edhe pse dëshira e atyre, le të themi, etërve modern tani, grupi i vonshëm, duan që Bashkimi Evropian të flasin me një Z në politikën e jashtme, ende nuk e kanë mbritur këtë gjë. Ta bëj një pyetje, shumë të thjeshtë, edhe është analitike për të tre neva. Po. Jam shumë dakord me pjesën që është një strukturë shumë e madhe, makro, e cila ka shmangur... Ose të mbrojtja ka dështuar, ka shmangur, strukturën e mbrojtja nuk e ka bërë dot. Po se bën sepse ka Gjermania, shteti motor, e kishe dirin 2025-ën 100 vjeçarin që s'do hapte ushtrim shumë se sa 8000 nga Amerika, kupton? Ka ngaluar... Kontrata Versailles e bëri Scholz 1 trilion dolarë, nuk e di se qau, më thënë, ndoshta është premtuar lufta me Rusin për të marrë Gjermania gjithë armatimet që do duhet i merrte pas 25 vjetësh, po këtu futemi pastaj në analiza shumë thella geostrategjike dhe geoekonomike. Tani pyetja ime konsiston për tre neva, edhe për dy. Kjo strukturë shumë e fuqishme që konkuron me Amerikën edhe me Kinën si strukturë ekonomike, për mua është financiare shumë e dobët, që ti e di shumë mirë që ekonomia nga financat ndryshojnë. Patjetër. A do t'i duhe Europës t'i shpalte luftë Rusis, kur është e varur financiarisht nga gjitha resurset që i vinë nga Rusia? Po, bën diçka tjetër. Po, po t'jetë një entitet shumë i fuqishëm i pavarur nga Amerika, nuk do duhe t'ishte logjikshme ata babalaret e Europës, Richelieu me shok, do t'a merë, do t'a masin 3-4 herë, a do t'i bjem Rusis, do hapim një front me Rusin, se do Amerika le atë jonë, më nuk më rezulton. Pyetja bëre. Pyetja. Bego? Është sfiduese në fakt, sepse qëndron ky lloj diskutimi edhe brenda Bashkimit Evropian. Po e bëjnë atë debat, e bëjnë. Jo strategjistë, domethënë. Po çështja është këtu që tashmë kanë zgjidhur ndryshe shkëputjen nga varësia me Rusinë, jo nëpërmjet luftës, por nëpërmjet zhvillimit të teknologjive alternative të bie fjalat të varësisë që kanë pasur për energjinë, se naftën dhe gazin këy ka qenë resurset kryesore të Rusisë. Po, putim këtu dhe mineralet. Po, por fatkeqësisht do kalojnë nga varësia në varësi. Jo, pra, krijimi kush e energjive alternative, shiko, krijimi energjive alternative në një farë mënyrë i krijon një lloj pavarësie, le të themi, nga energjia, domethënë nga Rusia dhe nga vendet e tjera, s'është vetëm Rusia, ja, kemi edhe vendet e arabike, e lindjes. Në këto kushte Europa domethënë prap do të ditë mbi jetojë dhe do të ngrihet, do të qëndrojë në këmbë.
sepse zhvillimi i teknologjisë, i shkencës dhe për më tepër për shembull Franca e ka zgjidhur që me De Gaulle-in bëri energjinë bërthamore. Po. Dhe gati 70-80% të mundësive, domethënë të nevoja të veta energjetike e shfrytëzon nga energjia bërthamore. Kështu që Europa do të bjerë në këmbë, sido që të jetë. 2 minutat e fundit. Sepse në këtë emision e zëmosë të martë të mërkur, duke qenë se është 60 minuta, ne nuk kemi shumë thellësi, rrimë si përfaqe, po kënaqemi ndërkohë. Në këto 2 minuta, desha 1 minutë Gashi, 1 minutë Beko, kam një pyetje që në fakt më ka kuriozuar ka disa kohë në fakt, që kur, edhe jam futur mes ekranit, prisem duke sikur do bie, që kur u hap kjo, u vendos që u miratua ky në Gjadër, kampi refugjatëve. Dhe që pritet vinte tani ku diun afrikanët e parë ku diun. Edhe thashën vetë sot ku po shihet kapitullin e parë, me që u hap në Luksemburg e kështu, gëzim i madh i qeveritarëve i Ramsit, të gjitha këto. Thash dhe një sekondë valla. Tani Ramsi bëri lajm me këtë, gjithë bota, gjithë europianët thanë, "Ha, interesante, po sta bërim dhe ne Ramsi ka hapur fushatën sot." Ja një sekondë, e di, po prit një sekondë, mos ndërprej gar se shumë interesante kjo pyetje do bëj për juve e kam. Pa pritur, unë thashe vete, kam ko që e mendoj në fakt, që ku, thashe ore një sekundë, primë o la, Ramsi të thotë 2030, do kemi hyrë dhe në 2030. Tani, që se Shqipëria është një vënd që duhet të presë në përmjet një ekstra terroriteti, si që është Italia, në një zdu konën si, po to ka Shqiptare, është vënd diskutim, është vënd në diskutacionat. Tani një sekundë, atër e thashe vete, i bie që me regullën e treshit, i bie Shqipëria s'duhet u i në BE, se në qëse Shqipëria i në BE, shkuptim ka që BE-ja të vendosi në një nga shtetet e saj të hapi një kamp refugjatësh. A me kuptove pyetje modi tani? Jo, jo. E njëta gjë ishte, të po kërkojon. Pra, mos është pak kontradiktore, landi fillon nga ty. 60 sekonda ke. Po, si afate kohore BE-ja për çelin e negociatave ka vënë nga 7 deri në infinit vite. Do të thënë 7 është rasti më i mirë. Për hapje, jo për qenë negociatë. Jo, jo, për, më falë, për mbylljen e kapitullit. Për hyrje në BE. Për hyrje në BE. Për antarësimin. Pastaj ka prapë 2 vite të tjera, që është marja... Ore, letë marit me i qënë këtë të Ramsit, që thotë 2030 në të hymë në BE. Edhe? Kampet i bie të mos jenë më në Shqipëri. Kampet në rase do të jenë... Shiko, edhe brënda vëndeve të BE-s ka bërë kampet të pritjes refugjatëve, ke në Itali, plot, Italinë e Jugut. Të tila? Pa tjetër. Pa tjetër, më fa një sekundë, përse u buki kamp këtu atëre në Shqipëri? U gjetë si zhjetë... Se nuk ka tokë në Itali, se kjo është një pyetje që unë nuk e kam përgjigje më shumë. Unë nuk e kuptova... Asi se di? Jo, unë nuk kuptova një gjë, pse Britania dhe... Gjermania. Ka parë dhe Britania, këtë do të qonde në Ruanda. Po, në Ruanda po, në kuptoj se Ruanda nuk kanë të mund të hynë në BE. Po, dhe, po nuk kanë rëndësi fare hynë apo s'hynë në BE, se ke vëndet... Pra, ti thua nuk është kontradiktore kjo? Ti thua nuk është kontradiktore kjo? Po nuk është kontradiktore, është zgjidhje, është një thjeshtë zgjidhje teknike. Po pse nuk e hapi kampin Meloni në Itali, më zotri? Ka boll kampe Meloni në Itali. Po më çik kushtoj të hapte një më shumë? Pse do hapte në Shqipëri? Pra, ka një mungesë transparencë. Ka qenë mungesa interesimi tim për të futur kaq thellë për të kuptuar pse Meloni. Jo, po e qëndron si pyetje apo jo? Qëndron patjetër. Gash, faleminderit Beko. Mendoj. 60 sekonda gash. Tani po ti futemi thellë. Ju mos u fut thellë, rri sipërfaqe. Sa vlen fare as me. Është kontradiktore kjo pra. Për mua është kontradiktore gjithë, më thënë, kërkesat e një Shqipërie që neve njohim, është në në kontradit plot flasi për hapje apo qelje negociatash. Jo, jo, janë qelë negociatat, tani ishtë hapje kapitujve, jemi një hapë më shumë afer. Negociata kapituj, dhe që duhe, për mua e akoma në qelje negociatash, dhe akoma se ke plotësu kapitullin e partë, është hapër kapitullin. Disa punë kërkohë. Disa punë. Ma se vërë dyshimo. Sepse do këtë monitorin. Ti e akoma qelje negociatash, dheri sa të veshë 33. Mund t'i përgjesh pytestime, sepse në baroj koa. Qa është kjo pytje? Pra, ju më jo pytje është e thjesht, mo pa. Arjani do të thot, do me thënë, Shqipëria nuk ka shanse të futet në BE, për desa me loni, mo pa, hap një kamp, në një vend që nuk është i Bashkimit Evropian. Nuk e shikon nga ana tjetër ti. Si, a më thuaj ti? Kjo është pagesa që i bën Shqipëria, haraçi që i paguan BE-s Shqipëria për t'u antarësuar pas 6 vitesh. A ti thua, unë ti thua unë të hap një kamp tani që ti më futesh brenda në vend. Jo, unë pyetje po. Ti nuk je naiv nga asnjë lloj drejtimi i tetës tënde dhe pikërisht e politika u bë kërkë naiv. Është pyetje naive. Po unë mund të kem përgjigje brenda, po nuk më takon ti them këtu përgjigjet mia. Kjo është ide. Ndoshta për të dhënë. Pra ti thua, pa ti thua, na këtë të më japësh të. Çe s'ka ndodhur? Është traktati i fshetit Londrës. Jo, po ky është pazani më normal politik. Ja, po dhe një ndihmë ndoshta Meloni t'ia dha për të forcuar aleancën me Meloni, se Meloni kishte problem të madh nga presioni që i vinte nga partitë tjera, se kjo ishte një parti e, do të thënë, në programin e saj
e kishte cekur shumë mediatë kështu. Kishte fol for shumë për kthimin e emigrantëve domethënë në Itali. Po kjo i thon Gashit mund të jetë, dhe kjo që do të thotë Gashit. Po pse t'i japim Meloni dhe jo Scholzit për shembull? Si? Dhe jo Gjermanisë, apo një vendi tjetër, sa i thanë, asnjë vend tjetër nuk bëjmë tha. Sot disa me Italinë dhe kemi prioritare, dhe kemi preferencë. Sot dikush që të ndiqet modeli i raport. Po, kërkojmë. Tani u hapo Rexi dhe kërkojnë që edhe vendet e tjera të bes, të bëjnë të njëjtat marrveshje me vendet e tjera. Ramsi ka gjetur pa karrit çmimin, pra Ramsi ka gjetur një lodër të re. Dhe me këtë lodër tani ja u tregon këtyre. Patjetër. Te Europës thotë doni? Doni, kushton kaq? Doni, kushton aq? Kjo apo jo? Rrit çmimin. Perl. E ka rritur. Vetëm se dëgjoj. Ti beson se ka rritur në u mendoj e ka rritur në dëm të demokracisë deri në moment, deri në këtë moment me për shkak të abuzimit të pushtetit dhe për shkak se perëndimi po mbyll një sy. Nuk kemi demokraci, kemi instabilokraci, kujdes. Instabilokraci, po ka, shiko. Të lutem zgjidh premisën. Jam dakord. Jo se jam dakord, lutem. Jam dakord. Se është analizë tjetër ajo. Vetëm një fjalë do ta mbyll. Një fjalë do. Po jo, jam i vonë. Na bëhet mirë shumë Arjan që shqyrtë që filluan, që filloi ky lloj monitorimi mbi qeverinë, sepse do kërkojnë standarde, pra reforma dhe standarde, ata do mendojnë për çdo gjë. Ti beson? Sepse ata nuk do negociojnë për drejtësinë. Pra, nëse rrezikohet drejtësia nga dyshja Berisha Rama, ti do eventualisht janë të rrezikuar nga drejtësia e re, të cilën ne themi që po preken të paprekshmit, paprekshmit këta ishin, apo jo, premisa ishte president. Me monitorimin që do të bëj Bashkimi Evropian, drejtësisë, natyrisht ata nuk falin, sepse monitorimi bëhet në terma teknik. Ti beson te monitorimi? Bëhet në terma politik. Besoj te monitorimi, por nuk besoj te integrimi, se raporti i integrimit mund të vi dhe mund të mos vi fare, domethënë. A pra ti nuk beson që 2030 në Shqipëria do jetë pjesë e BE-s? Mund të ndodhi, mund të mos ndodhi. Po nuk kemi mendim. Gjë BE-ja është gjeopolitik. Qartë, qartë. Jo, po këtu jemi. Beja vetë vetë është gjeopolitik. Hynë 2030-ën apo jo? Po jo. 2030-ën neve lobojmë edhe për Djibutin që ta bëjmë pjesë të Evropës, se vetë kemi hyrë 27. Falenderoj Putin Rama. Ka fytyrë më serioze se kjo imja. Ti thua do hyjmë 27. Hyjmë 27 në jemi tyrë, kemi plotësuar gjitha. Si antar i BE-s? Si Monako, zotri. Do futesh si principat. Po ti ishte. Do ndryshosh statusin se do bëhet shumë shpejt ndryshimi. Në 2025 pritet edhe pak. Do vinë zgjedhjet. Dalëmo, e ke ndryshon. Ti thua 2027 ne jemi pjesë e familjes e klubit. 2027 ne jemi pjesë e grupit. E klubit. Me drejta të plota. Po. Unë nuk e besoj pse, sepse sa herë që jemi para zgjedhjeve europiane. Për gjë tani nuk do të ish provokim para zgjedhjeve europiane, nuk ndodhi ata të bëjnë pranime para zgjedhjeve europiane, sepse rritet presioni për tepër për vendet e Ballkanit. U bën tani pas 4-5 vjetësh, pas 50 sa i bie. 2029-30. 30 apo? Po. Vetëm në atë periudhë ne pranohemi dot. Më parë dhe më vonë pranohemi. Jam i bindur që Bashkimi Evropian do flasim dia opinionin që ka mendet e BE-s për Ballkanin, për njerëzit e Ballkanit, është opinion domethënë i rënd fare. Domethënë ata ne na përfitojnë domethënë eventualisht si potencialisht si kriminal, si trafikant. Mjafton të shohësh filmin e fundit që po bëjnë dhe janë gjithandaj me Ballkanin. E ne tani do bëjmë një pauzë për të rikthyer pastaj të flasim për partin Pole Dio, për partinë më të re djathtas. Dhe kam një bisedë për të bërë me Bacon, i cili normalisht është në brëndësi totale të kësaj partie që para krijimit të saj, do e mësoni vetë nga Bacon sepse. Dhe dua të di Gashi, ore ç'ndrim ka ky shkend Gashi për të parti një herë. Duhet kjo parti të krijohej dhe nëse po, duhet patjetër. Duhet, domethënë, donin ta bënin. Të drejtën e tyre. Po pyetja është, ore, kush përfiton nga krijimi i kësaj partie? Kjo është pyetja të kujt di shërben. Po para se të vi ky moment, Ledio, le të kujtojmë që për të ruajtur makinën tënde, që e ke që mezi e ke bler dhe me kredi, duhet patjetër që të hedhësh karburant të mirë. Kryedoshkosh urgjente ESP Oili, miq, ja shikoni, ESP Oili është karburanti i vetëm në Shqipëri ku ti mund të gjesh benzinë 100 oktanshe të vërtet. Të gjitha të tjerat mund të thonë kemi 100, po kujdes, mund të jetë fake. Vetëm ESP Oili, miq, është jep makinës i performancë të papar motorit. Shikoni, ka një pikë në blok, një pikë të rruga vajs, ka dhe pika tjera gjithandej. Unë për vete këtu jetë makinë, benzinë makinës time. E papari, vetëm e bukur si karburant, por dhe shumë cilësor. Bravo sa Ili, menageri e SPO Ilit, në ke kënaqur plak, je i papar. Ndërko, ne që jemi të makinat, Auto Ademi ka dy dyqane në Tiranë, se unë e di që ju keni nevoj gjithmonë për pjesë këmbimi, dhe nuk do një pjesë këmbimi që vinë nga nuk e di se ku. Do një pjesë këmbimi me standarde europiane të certifikuara. Ndaj, bajni shënim të dy numra telefoni, Auto Ademi është e Komune Parisit dhe të Selvia. Shënojni të numra telefoni për të shkuar për gjetur pjesën tuaj të këmbimit për makinën tuaj. Makina është jeta juaj e përditshme, vlen nga ndonjëherë më shumë se shtëpia, jeni më shumë makinë se në shtëpi. Pas pak, me Roland Bacon,
edhe shpend gashin miq këtu në zonë e lirë në MCNTV edhe në YouTube zonë e lirë official.